Faleminderit ju që erdhët, ju tjetë, ju qifsha motrat, rë, familjet. Fal. Ju qiva rracën, dini jo, ju qiva motrat. Dini jo, ju qiva mbesat, ju qiva rëp, rëp shima, njerëz digjenerum. Si ju qiva rëp, për që erdhët? A? A që jam, unë të me talkaj një, a ku s'keni qa me pa? Vini më shihni mu? Dini jo, su qiva më më fal, a erdhi. A erdhi pështyma që ne, ha? Më fal, rë. Më fal, kërkoj falë se ja pështyna këtë. Su qiva, rë. Moja po na shpife kafen. Na fal, rë. Për qa vini ju? A, ku s'keni qa me pa, lëshojmë shumë këtë karë, ju qiva rë. Se unë si ju pas ishi qaq vetë, se da kisha ndalu imitimin. U shif ta motra, u shif sharë. Njerëz dishin e rum. Pidha ropsha, që jam ba me talkajnë na, pidha ropsha. O pidha ropsha. Unë jam 3 ka 3 vjetë rëpqima, a kupton? Unë jam baba, unë njerëzit që më dunë mu, kush do mu fut edhe zoti qofsh na fal me hym live, mu njerëzit e mi do më rrinë këtu, pse? Se unë i kam shërby aq mirë, ja u kam bo shërbimin, se këto, a kupton, nuk ma hupin respektin mu. Do më rrinë gjithmonë besnik deri në vdekje, po ju jeni pjedhropsha. A kupton, se ju jeni këtë fryera, mu s'më intereson. Keni qenë ku keni qenë s'ma kaj, po pse jeni servila? Rëpqima. Se na keni rrujt karin. Ma do qima, ke drejt, po normal që kam drejt. A do pish ndonjë gjë tjetër vëllai? Respekt jam. E e forta është. E forta me tarë në kema herë që është do qia rëmda. Ti do prit gjave të përporosimit tani kema herë. A? Qia rëmda, e forta ishte rëmda. Ti do prit porosinë, po porosinë të aman, të vinë. A kupton të banoku, të vje kema herë të ta Qia rëmda. Gjekere. Atë ke si ka jam fishua kur pi kafe me mu. Gari, gari. Pi! Pi, milicia! Banditin. Jale mërë banditin. Banditi ka vdekur, o shoku. Ka të fusim në i tjetër. Adeja, që adeja kjo kurvë.